Një ditë pasi refuzoi rifillimin e bisedimeve me Serbinë me 19 maj si shpresonte Bashkimi Evropian, kryeministri i Kosovës Albin Kurti u pajtua të enten me shefin e politikës së jashtme të Bashkimit Evropian Josep Borrell, që takimet të mbahet para fundit të muajit qershor. Mundësia një takimit të tillë u bë publike në një konferencë të përbashkët me gazetarë, në cilën zoti Borrell tha se rruga evropiane e Kosovës kalon nëpërmjet bisedimeve dhe nuk ka alternativë tjetër. Një marrëveshje që të përfshirë se ligjërisht e detyrueshme për normalizimin e marrëdhënieve me Serbinë, tha ai, është thelbësore për të ecur drejt ardhmërisë evropiane. Without it, the road will block. That's why I encourage Prime Minister Kurti to constructively engage. Pa këtë rruga do të blokohet. Për këtë arsye inkurajova zotin Kurti të angazhohet në mënyrë konstruktive në këtë proces, tha ai, duke theksuar se nuk do të jetë lehtë, por procesi duhet të rifillojë shpejt dhe pritet që kjo të ndodhë para fundit të muajit qershor. Kryeministri Kurti tha se bisedimet nuk do të lihen anash nga Kosova. We just want principled dialogue and well prepared. I don't think that we can afford new mistakes and failures. Ne duam bisedime parimore dhe të përgatitura mirë. Nuk mendoj që mund të lejojmë gabime e dështime të reja. Prandaj përgatitja mirë në kupton që ato të trajtohen seriozisht nga kryeministri Kurti, duke theksuar se në qershor mund të fillojë kapitulli i ri i tyre. Kryeministri Kurti, i cili po qëndron për një vizitë dy ditëshe në Bruksel, tha se Kosova është e përkushtuar ndaj Bashkimit Evropian dhe NATO-s, një qëndrim që theksoi më herët gjatë ditës edhe pas një takimi me sekretarin e përgjithshëm të NATO-s Jens Stoltenberg, i cili nga anë e tij tha se mbështet për pjekjet për rifillimin e bisedimeve Kosovë-Serbi. Debatet për mundësinë e rifillimit të bisedimeve ndodhen në një periudhë diskutimesh të nxitura nga dy dokumentet përfolura ditëve të fundit për mundësinë e ndryshimit të kufive në Ballkan dhe për rrugët e përmbylljes së bisedimeve Kosovë-Serbi. Kryeministri Kurti theksoi sot se qasja më e mirë ndaj dokumenteve jo formale është që të mos komentohen fare, ndërsa zoti Borrell tha se nuk ka njohuri për dokumente të tilla që krijojnë mjedis të dëmshëm. Shtetet Bashkuara gjatë javës kanë cilësuar si spekulime të panevojshme që kërcënojnë të nxisin destabilitet në rajon dhe të zgjojnë gjehorën e tensioneve të mëparshme, ndërsa kanë ritheksuar mbështetjen ndaj përpjekjeve për një marrëveshje mes Kosovës dhe Serbisë të bazuar tek njohja e ndërsjellë. Diplomatët janë vënë përpjekje për rifillimin e bisedimeve me shpresën për të arritur një marrëveshje para vitit të ardhshëm, kur Serbia mban zgjedhjet parlamentare dhe presidenciale. Por profesori Daniel Server nga Universiteti Johns Hopkins i tha zërit Amerikës se nuk pret ndonjë rezultat të madh para atyre zgjedhjeve. I think Mr. Vučić has made it very clear that he is not prepared to Mendoj se zoti Vučić ka bërë shumë të qartë se nuk është i përgatitur të normalizojë marrëdhëniet me Kosovën, që për amerikanën kupton njohje të ndërsjellë, para zgjedhjeve të ardhshme presidenciale serbe. Edhe as palja e Kosovës nuk është e gatshme për ndonjë kompromis në çështje më të mëdha para asaj kohe. Ajo çfarë mund të bëhet është të përgatitet terreni, tha zoti Server, duke theksuar se ka shumë çështje të jashtëzakonshme që duhet të zgjidhen ndërmjet dy shteteve fqinje. Serbia vazhdon të kundërshtojë pavarësinë e Kosovës që ka hyrë në vitin e 14 të saj, por të dyja palët janë të detyruar të kërkojnë një marrëveshje normalizimi si kusht për integrimet evropiane. Për Zërin Amerikës, Besim Abazi.